Kjo situatë që pakaloj me temperaturat të jetë larta është rezikshme për pacientë që vuajnë nga shëndeti mendor, ndaj duhet bërë shumë kujdes. Vëmendje të rriqet nga mjegu i qendrës komunitare të shëndetit mendor Shkodër, John Preçi. Ai thekson se problematika është gjendja në disa familje që janë jashtë kujdesit social dhe që në Shkodër është një numër i konsiderueshëm, për të cilin kërkohet ndihma e shërbimeve sociale të pushtetit vendor. Është një kontingjent shumë i madh dhe në rritje për persona që nuk kanë elementet minimale të mbështetjes sociale. Mund të jenë 2-3 smur një familje dhe vërtet kanë një banesë, po ata nuk kanë mundësi të administrojnë as banesën, as kujdesin, as të ratë personale, këta janë persona jashtë zakonisht të rrezikuar ka shi këtyre situatave. Dhe këta janë vazhdimisht kontingjent edhe i madh, po edhe në rritje. Shërbimet sociale të lokale janë jashtëzakonisht të rëndësishme në këtë kohë dhe vazhdimisht përfitojnë rëndësi dita ditës dhe duhet një kombinim ndër institucional, mjekësi, shërbim social, pushtet lokale të tjerë. Ndërsa për kujdesin që duhet të tregojnë ndaj përhapjes së koronavirusit varianti Delta, Preçi tha se urgjentisht duhet të vaksinohen këto pacient. A i theksoj se ata që trajtohen në qendra sociale apo në kushte spitalore janë vaksinuar, problem mbeten ata që janë në mjedise familjare. Ne kemi insistuar vazhdimisht që të vaksinohen. Normalisht kemi të ishe shumë i rrezikshëm nëse populata të ishte e pavaksinuar. Nuk është treguar një rrezikshmëri e lartë për njerëzit që janë vaksinuar. Por kemi pas probleme që njerëz veçantë ku janë një lloj bindje patologjike që nuk duhet vaksinohen. Për disa interpretime që bëhen të pa justifikuara dhe pa certifikuara, dhe ka njerëz që edhe me probleme kronike, por edhe njerëz të tjerë që duhet vaksinuar dhe nuk e vaksinuar. Kjo është kontingjent i rrezikuar. Qendra komunitare e shëndetit mendor mbulon gjithë zonën veriore të vendit me mbi 800.000 banor, por në veçanti ajo trajton mesatarisht 6.000 pacientë në vit që kanë shqetësime të shëndetit mendor.